Kosi si bie që edhe ju jeni shtyrë. Jo, jo, na fake nuk jemi. Ashtu e vi. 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 Ju qiteni, ju ka po qeshi ku janë si valtim. Ti ishit ju që e shajt të talën time. E shtrit për tokë duke shajt. Tani pa në bravo. Qasë të do një të fisti për vërtetat. Edhe ti qasë i ke po kalë. Ti gjo punoj gërë. Ti gjo punoj gërë. Ti gjo punoj gërë. Për shkët gjo gërë. Ti gjo punoj gërë. Po ti gjo punoj gërë. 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 Jore, se s'kam pik mu për balë masioni nga ju, se ju jeni gjithë hipokrita. Ma e gojnë ti mojë shtë. Hipokrita. Edhe ti shka ka të qepi ku jam zime. Ma e gojnë që si mojë. E si kini shku të kishë këtu të për se, ma mos të tregoni ju mu po etë, mërë. Po jo po bëjt dhe bëjt, po bëjt së qëmë. Ti mojë shirë s'ka vasë gjithë me të që thot dhe ka përgullë. Se s'mu liku tim se vëjt do t'u përloj. Do shte voni ju me dashë një që dhe juja. Nuk thash që ke bo për duj. Jo, kështu theti. Nuk thash. E. Thash. Se ti the 5 ditë ku mbo ma shumë se jo, the e ku më tregu historina. The qështu. Tre, kam tregu shumë. Ja, ti nuk e kishe tregu në fillim. Sepse ti ke do të akti konotacion negativ. Se kështu i revertis të ka përmen kjo. Ti si ke orë, ke folë për historin. Se ti frika cak dhe një burra cak. Se zvje këtu shesh burra dhe me folë, po diskutot sepa. Se do ne ku më tregu historin teme. Qo se ki i ashtë burë, hajde flolë këtu mes gjithve. Jo në për cepa. Se ta ka frikë ty onë. Ty sa ka frikën, si orë të për frikën. Ti e si ku e do të gocën, po fare se do të gocën. Tash ne odim. Fare se do, s'ma hish ka menja, fare s'ma hish ka menja ti. Pa jo, që është e mirë që të besot ty, se ti e bashkëtërës dhe traftar. Mirë. Et. Cepave, me këmë ka përbëllu. Jo, të është përbëllu. Vërtetën do të thejmë, vërtetën, dhem se dhem, ashtu të si ma thejmë. Leo, jo, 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 e vërtetën dëshmoje. A ta ja pun përgjigjen. E ka thunë, a ka thunë, a ta ja pun përgjigjen. O, Lisa, do ja pun përgjigjen Leos. Leo, ta ja pun, që ti e ke traftu, që ti e ke traftu. Jo, jo, e la, jo, Leo, është e shafë, është e shafë, godra, jo. Jo, nuk është e shafë. Jo, jo, ti djek ti, ti djek. Ti thu? Shumë, ti e mo hipokriti ka gjithë të këtu. Ti disi ato hiena ta tjedi vëzhgot gjithë me rallë këtu. Po ku vje për të folë, kur ta rast tjetri, ta plas t'ju është t'jo, këve shpinën. Mu më rast ma këve shpinën. Që ose kemi për një u për shërgjë burëve. Së s'ja kam frikë edhe asë njërit nga ju këtu. Për dhe fat asë njërit s'ja kam frikë. Pas ta kena ty. A për bashtrime. Asë ta ty. Për lajka. S'ja kam frikë edhe asë njërit. Se t'ju po m'kallzoni mu se kur unë, kur është koha me tregu historiti, me ku ba një zemra i me tregu. Unë nuk jem ka... Okej, që qithë ju këti arme. Se ke tregu të, ta ka tregu ova jute. Gatë. Qështë ta tregoj të i familjëri? Pa, ti pa ti e ta tregoj, maj. Se ti e ta tregoj, maj. Se ti se të e ta faj me ta familjëri, maj. Se ti se të tregoj, maj. S'ka faj, se këtë vitimizohet me së mundje të tjerë. Se dhe ty fatmiri të atregojë, që si ishe e sërë. Ullu, të më për glasë për vojën time, që e kam tu trupi tim, se keni ju. Ullu, se kam e. Se ju dhe i djepo, ju vine kejë. Ullu, se nga najdo, më si kur kjo të ka asu ty e. Ullu, ka najtë kjo, që ka isha që është Qofte ke aq respekt në bukur dërvije kështu, po dhe ju tregoni fytyrën e juaj. Dhe faleminderit që e keni tregu. Ti po thu, je mashtrues. O ti gjithë mund të bëj këndërbes ta ka frikë ty ana asu, se e di sa ja, e di sa ja, o ti, o Leo, e di sa ja, e di, po, po gjithë jemi shkollu.